Mbi këtë vizitë, presidenti turk Erdogan në Athin, unë do të kem një lidhje të drejt për drejt redaktorin e Turret Award, Abdul Vehap, e ju për të diskutuar më gjërësisht. Ju përshëndes, zotje Jupi. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për ftesën. Siç ne edhe përmendëm, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e ka cilësuar vizitën e sotme në Athin si nisjen e një epoke të re mes dy vendesh. Konkretisht, çfarë pritet nga zbarkimi në Athin i shefit të Ankaras? Po me vërtet ishte një vizit, është duke i zhvilluar, pra një vizit mjaft e sukseshme, do kisha thënë në anën, duke pasur parasysh zhvillimet e 4 viteve të fundit mes dy vendeve, pra. Dhe çështjet kryesore, pra çdo dy vendet piknisë do të thonë ishin tek kësaj epokë të re, ishin fatkeqësi që ndodhen në këto dy vende. Fillimisht tërmeti i madh, pra në 5 provincat e Turqisë dhe ndihma e greke duanën që pasoi, por njëtën kohë dhe ndihma turke në zjarret dhe fatkeqësi tjera që ndodhen gjatë këtij viti në Greqi, ishte një piknisje që kulmen u vënduan me rizvjedhjen e të dy liderve në krye të dy vendeve, pra në zgjedhjet e majit të qershorit. Dhe këtu që është hapja një epoke vërtet të re, pasi kemi një progres shumë të madh të pranë në çështjet veçanërisht të tregtisë, ekonomisë, luftës antiterror, në çështjen e migracionit, në çështjet e vizës mes Greqisë dhe Turqisë, por edhe në Bashkimin Evropian. Pra është një gamë e gjerë e çështjeve zhvillimeve, të cilat vetëm disa muaj më herë do kisha thënë do ishte pa imagjinueshme. Ju kuptoj, ndërkohë dua një koment edhe rreth asaj që shkruhet, që komentohet edhe në Turqi, pasi pak muaj më parë presidenti Erdogan shpreh se nuk e njihte fare kryeministrin e Greqisë referuar Kyriakos Mitsotakis, ndërkohë në intervista të dhëna përpara vizitës ai e cilësonte edhe mik. Si komentohet ky ndryshim 360 gradë i presidentit turk Erdogan në Turqi? Pra, gjithsesi është në komentet, pra që siç thash më herët, është në komentet me të cilat rifitimi i legitimitetit në Greqi dhe vendimi që të hapën një epokë të re, pra që të lënë inatët prapa, por dhe që të shohin çështjet që i bashkojnë të dy shtetet dhe çështjet me të cilat win-win, pra fitore për të dy vendet, dhe këtë nxitjen e shkëmbimi tregtar nga aktualisht që është 5 miliard dollar, targeti që të dyfishohet dhe të arrihet në 10 miliard dollar shkëmbimi tregtar mes dy vendeve, por edhe çështje tjera siç e potencova më herët, çështja me ndalimin e emigracionit dhe bashkëpunimit në çështjen e vizave dhe çështjeve tjera rajonale, pra është këto janë çështje me të cilat interesi shtetëror vjen para interesit personal dhe besoj që ndryshimi i retorikës nga të dy palët, por edhe ndryshimet në teren, pra nga të dy vendet, ka kontribuar në krimin e kësaj klimës pozitive që të dy vendet, pra të lënë anash ato doanën retorikën ditore dhe fokusohen në çështjet vërtet që farit përnëngojnë të dy shtetet dhe që e së dy vende fqinje, pra në vend me bashkëpunimin e tyre do kemë progres të jashtëzakonshëm që të dy vendet dhe rajonin përgjithësi. Ju kuptoj, zotje e Jupi, diçka më specifike referuar kontekstit rajonal që përcaktoi afrimin mes dy vendeve, mes Turqisë dhe Greqisë? Konteksti sigurisht që sfidat globale, por edhe ato rajonale janë pjesë të kësaj arsye të këtij parafrimi, si që është çështja e ngrohjes globale, pra dhe sfidat cilët ngrohja dhe zjarre gjatë verës, por edhe emigracioni global nga jugu në veri, pra dhe që Turqia dhe Greqia janë vendet nga cilët kalojnë numri më i madh emigrantëve për të arritur në Europën perëndimore, por edhe turizmi, të dy vendet, turizmi përbën një nga çështjet kryesore të ardhurave të vendeve, pra diku në 15% të ardhurave vjetore për Turqinë dhe 23% të ardhurave vjetore të Greqisë, pra dhe paqja, stabiliteti
i Mesdheut dhe Egjiut do përfitonte shumë pra bëjet në funksion përfitimit ekonomik që të dyja vendeve, por gjithashtu edhe konfliktet në Ukrajinë, në Gaza dhe Palestinë, pra me Izraelin, por edhe konfliktet që që manën gjithkush është manën në Siri, në Irak dhe tendenca që kjo të jepet fund këtyre dhe këtyre gjitha çështjet e hapura pra të arrihen në mënyrë një parafrim dhe të shikohen drejt çështjeve pozitive pra të cilët bashkohen të dy shtetet dhe kanë përfitim pra qëndrimi i manën rajonal, zhvillimit rajonale të këtij formacioni besoj kanë kontribuar në parafrimin e shteteve. Me qënë se ne jemi në këtë bisedë kur kjo vizite ende nuk ka përfunduar, madje nuk e din nëse gjatë tyre minutave ku ne flasim së bashku mund të jenë edhe në deklaratën për shtyp të dyullheshtit si Zoti Erdogan, po ashtu edhe Mitsotakis pasi do e kishë një të tillë pas takimit të tyre. Me gjitha të, nga jo që raportohet nga mediat greke, në konferencë nuk do të ketë pyetje nga gazetarët, çfarë temash do t'je në tavolinë dhe pse ka që diskrete? Mendoj që kjo është në funksion të asaj që të dy shtetet vërtet e kanë marrë seriozisht çështjen e kontesteve mes dy vendeve dhe që pyetjet e hapura ndoshta vetëm do nxinin zjarr në këtë atmosferë dhe është vendim që kanë marrë të dy shtetet pra në këtë aspekt dhe të fokuson vetëm në çështjet pozitive të cilët kanë si që të zhvillohen si qëta shumë heret, veçanisht tregtia, çështja e emigrantëve, çështja e vizave dhe çështje pra të lehta dhe të për momentin do anë në nivel më të lartë mos diskutohen çështje të vështira, si që është deliminimi apo përcaktimi vijave detare në Egjez dhe Mesdhe, apo çështja e Kipros, apo çështja do anë e manën tjera të tangojnë të dy vendet, pra këto çështje janë vështirë që të zgjidhje, do anë është vërtet e vështirë që brenda një takimi apo dy kërkon kohë, kërkon ndryshim të gjeneratave, kërkon dekada pra zgjidhje dhe besoj që kjo është qëllimi që çështjet e lehta të diskutohen dhe të arrijë një marrëveshje ndërsa çështjet e rënda apo që vërtet kërkon kohë ata të diskutojnë në instanca më të ulta pra në instanca më specifike do kisha thënë në kuadër të Ministrive të Punëve të Jashtme dhe Punëve të Ju kuptoj, ju kuptoj dhe në fakt kam një pyetje të fundit pikërisht për këtë çështje që ju i cilësoni si çështje të rënda ose çështje shumë më madhore, siç është ajo e shelfit kontinental por edhe sovraniteti i ishujve në Egje, për të cilat presidenti Erdogan ka thënë se do të zgjidhen në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Ka sinjale se ky propozim mund të marrë edhe dakordsinë e Athinës? Po, manën, gjitho çështje, domosdoshmërisht, një ditë do të zgjidhet në gjykat, do të zgjidhet, manën. Nëse jo në aspekt të luftës, në asnjë shtet nuk e konsideron as Turqia, as Greqia, nuk janë i thënë zgjidhjes të tyre, manën, këto definitivisht kjo do zgjidhet në gjykatën ndërkombëtare dhe përderisa arrin deri në atë moment, manën, që të dy shtetet tentojnë që deri në atë moment që të zhvillojnë hapësirat pra kultivuese të raporteve pozitive mes dy vendeve dhe kështu që manën duke pasë parasysh kjo është shumë e rëndësishme dhe aspekti global i çështjes për shkak se Turqia dhe Greqia janë vende ku kalojnë rrugët tregtare ndërkombëtare më të mëdha pra siç është ajo rruga e Mashit apo projekti i Indi, Arabi Saudite dhe Europa, apo çështjet e euroazetikës, pra gjitha rrugët tregtare, detare, kalojnë në përmjet tyre shtetë dhe qëllimi dhe arritja e tyre, qaste pozitive mes tyre dy vendeve, sigurisht që kjo është ajo beneficionet që kanë të dy shtetet, është ajo çështja në cilat thash edhe njëherë për momentin fokusohen vetëm në këtë aspektin e përfitimeve që të dy shtetet mund të kenë. Dhe çështja e gjykatës është çështje që është shumë specifike dhe merr shumë kohë. Ju kuptoj, dhe ndoshta mund jetë pjesë e një momenti dytë. Unë ju falenderoj Zotja Jupi për kohën të cilën ju na dhatë për të diskutuar këtë tematikë të ditës sot. Faleminderit, ashtu.